kyqe e jetës tonë, me cilën edhe të identifikojmë. Jo mbo 30 vite, ndoshta më shumë, 30 që je në biznes. Tregon ato emocionet kur ke hap biznesin e parë, punën e parë që ke fillu me biznes, edhe tash ndër vite, kështu, ky sukses, kjo punë, a je për dikë falënderues, apo ndoshta me punën tënde, edhe ke ditë vizionin ku po dojnë me... Po dhe që në biznesi jam i parë ka qenë nga më hapë në dishantë kozmetikës. Të pazare aty të gjykata e qarkët ku ka qenë për para. Edhe unë e di që që kënë reguluat dyqanë. E dyqanë unë e kom në një të ceratë. Ajë ka qenë rrëshkë, ajë dyqanë për para ka qenë duket një garaj për gëllim të automjetëve. Edhe po ka qenë një rend ku kanë qenë artartë. Rrëshkë pozita për kozmetikë ka qenë një misë. Në atë kohë dasmën kanë qenë tyrat kryesore, dhe kur vishme me ble altën, bleshën edhe qezin për nusë, dhe në bleshën edhe kompletin për nusë. Dhe dyqanin e patë regullu kështu pata shkune në Greqi me autobus, normal, si kom pas kushtë ndryshe, edhe patë mble një, pata porosit një cerat, që me mbulu një mur, që më do këbukur ajo, në më thonë reklamen e dyqanit. Edhe, po mas isha, nuk isha unë e kohë më pritë shumë më tera jo në Greqi, e pa ta marë, pa ta vrru, kom shtirë autobus, po kur e kom hapa, e pak ishë përshli se... Okej, o regullu e diku. Do lafat i kena marë për shtëpis, i kena ly, edhe kena bo raftat të përshqitjet malit, edhe ka qenë një investim për një pol të shqitjes. Ma qenë, ka qenë një dyqan njërës dhe kënë ishë modest, dhe sot e majnë men, ushqimin e kena hongër në... Ka qenë dolapi fundit kështu që ka qenë, në mbrapa dolapit ka qenë një WC, QNF, së konë WC, QNF, taman. Edhe aty për para një rësho me plin, e pregatishtim që aty ushqimin edhe qështu ka qenë, qështu e konë fitlu në biznisë realisht. Po pas asaj kozmetike, kom hapë edhe një kozmetik, dhe kom hapë një kompaninë me shumicë, i kom shfrytzu të kanë qenë do në atë ko ishë Jugoslavia i pa të bo një loj takë se Slovenisë dhe Kroacisë, unë e punesha kryesisht me malë Slovenë e Kroatë, ne pa të mëgjetë mënyrën që është mi ika saj takëse, që normalisht jo ligjore në atë ko, po pak punojshim kundër sistemit, jo pak, po sa mojshim punojshim kundër sistemit, të mënojshim së më kanë zonë, së më kanë zonë. Edhe qëto, dan nga dalë do me thonë o zhvillu kompania me shumicë, pas taj këmë hapë në restoran, pande i prapi më këthy në kozmetikë, dhe kështu me radhë. Edhe tutja, punat e restorant